E dhe, ju falenderoj shumë, profesor, sepse besoj që kjo ka qenë seanca më konstruktive e këtij procesi, dhe kjo është merita juaj në radhë parë, po edhe pak merita e dëshmitarit, dhe ju uroj suksese në jetë, realisht, po mbi të gjitha ta gëzoni vitin e ri, të kaloni mirë me familje tuaja, partisë tuaj nuk i uroj asnjë sukses kuptohet, po familja, shëndeti, të afërmit, të dashurit, ju uroj vitin e ri dhe veçanërisht ju uroj shumë suksese në jetë. Juve nuk e keni me gjithmend, unë e kam me gjithmend. Sepse sukseset e mia në jetë janë tortura juaj në jetë. Paraqykoni ju suksese në jetë sipas përcaktimeve që ka bërë qeveria juaj, ministri Peqja.